Mirë, ne shohim të tjera zhvillime. Ambasada Amerikane në Tiranë ka reaguar në lidhje me deklaratën e djeshme të KLP-s ku ka dënuar sulmet ndaj SPAK dhe kreut të saj Altin Dumani. Në një postim në rrjetet sociale, ambasada shkruan se përshëndet dënimin që KLP i bëri këtyre sulmeve, ndërsa shtoi se Shtetet e Bashkuara qëndrojnë në krah të profesionistëve të drejtësisë që respektojnë ligjin dhe do të mbështesë të gjithë ata që kërkojnë të japin fund pandëshkueshmërisë. Përshëndesim dënimin nga KLP të sulmeve të drejtë për drejta dhe të tërthorta kundër SPAK-ut në ditët dhe javët e fundit. Do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah të shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar që mbështesin institucionet e reja të drejtësisë dhe rolin kyç që ato luajnë në demokracinë e Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara qëndrojnë në krah të profesionistëve të drejtësisë që respektojnë ligjin dhe do të mbështesë të gjithë ata që kërkojnë të japin fund pandëshkueshmërisë, shkruan ambasada. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta vijoi edhe ditën e djeshme akuzat ndaj SPAK, duke akuzuar se është një institucion në shërbim të qeverisë. Ndër akuzat e Metës ishin dhe takimet e kreut të prokurorisë së posaçme, sipas Metës, me ish agentin e FBI-t Charles McGonigal. Për këtë ka reaguar edhe vet kreu i SPAK gjatë ditës së djeshme, ku thekson se unë nuk e kam takuar kurrë McGonigal. Gjithçka që është në media është në vazhdim dhe në akuzave të pabaza që bëhen për institucionin që unë drejtoj. Nuk ka pasur asnjë arsye për takuar me McGonigal, as nuk e kam njohur kurrë dhe emrin ja kam dëgjuar pas publikimeve në mediat shqiptare, ndërsa KLP në një reagim dje dënoi sulmet ndaj institucioneve të drejtësisë.